Nuk ka zgjatur më shumë se 48 orë arresti për një administrator dhe dy menaxherë të tre pikave të ndryshme të karburanteve, të cilët sipas prokurorisë akuzojnë për veprën penale të mashtrimit me sasinë dhe shpërdorimin e detyrës. Kjo pasi gjyqtarja Mimoza Kajo, e cila kishte dhënë mungesë masën arrest me burg për ta, ka vendosur ndryshimin e kësaj mase duke liruar kundrejt garancisë pasurore prej 5000 eurosh njërin prej të arrestuarve dhe detyrim paraqitje për dy të arrestuarit e tjerë. Por megjithse pas 6 muaj hetimesh, prokuroria ka mundur të verifikojë se shkiljet e kryera prej tyre janë të karakterit penal, nuk janë bërë ende të ditura emrat e kompanive, të cilët kanë abuzuar me sasinë e karburanteve, duke i shkaktuar konsumatorëve një dëm të konsiderueshëm. Por ndërsa institucionet e tjera si metrologjia apo dhe inspektorati qendror teknik kanë deklaruar se shkak për mos publikimin e shkelcëve është bërë ligji për inspektimin, ndërkohë ligji në fjalë nuk e ndalon publikimin e këtyre të dhënave. Nga organi i akuzës vjen një tjetër justifikim. Sipas tyre, deri tani është vërtetuar se përgjegjësia për këtë vepër ka qenë individuale e personave që janë arrestuar dhe jo e kompanive. Hetimi nisi kryesisht nga njësia task force në bazë të informacioneve të siguruar nëpërmjet medias se në periudhën qershor-gusht 2013 në disa pika tregtimit të karburantit në rrethin e Tiranës dhe rrethet të tjera, abuzonin me sasinë e karburantit që ushitej klientëve. Pas verifikimeve, organi i akuzës mundi të vërtetojë se të paktën në 4 pika veprimet janë kryer me dashje, duke dëmtuar instrumenti mantës apo duke përdorur pompa furnizime me afate të skaduara që japin sasi mangut karburanti, veprime këto që sipas akuzës vijnë në kundërshtim dhe me ligjin për mbrojtjen e konsumatorit.